Vllaznia është shumë pranë një përforcimi të rëndësishëm në repartin ofensiv. Burimet të sigurta bëjnë me dije se Rok Toma pritet të jetë afrimi më i ri i kuqebluve me sulmuesin që do të largohet nga Partizani për t'u bashkuar shkodranëve. Marrëveshja me spanëve pritet të realizohet në formë huazimi me 22 vjeçarin që do vihet menjëherë në dispozicion për ndeshjet e kupave të Europës. Ky është objektivi kryesor i lëvizjes, ndërsa pas përfundimit të aventurës europiane nuk përjashtohen zhvillime të tjera mbi të ardhmen e tij. Toma, pjesë e rregullt e kombëtares shqiptare U21, synon të bëjë hapin e madh drejt ekipit A, ndërsa tek vllaznia do të gjejë një ambient të njohur. Ai pritet të ribashkohet me trajnerin Edi Martini, me të cilin ka bashkëpunuar më parë te Teuta. Ndërkohë merkatoja mes vllaznisë dhe Partizanit mund të mos mbyllet me kaq. Burime të ndryshme raportojnë se kuqeblut kanë shfaqur interes edhe përmes fushorin Arafat Doumbia, edhe pse kjo pistë mbetet më e komplikuar për t'u finalizuar. Sa i përket repartit ofensiv, afrimi i Tomës vjen pas largimit të Charles Bismarck dhe pritet të shtojë konkurrencën në majën e sulmit, ku Bekim Balaj mbetet pika referuese.